Mirë, do të flasim fillimisht për këtë çështje. Elidon Sheu, arbitër në kategorinë superiore, është me ne në studio së bashku me kolegun tim të prerëshëm tashmë Enrico Gabaj. Mirë se erdhët. Mirësevgjeta. Enrico, po nis me ty, na sqaro pak çfarë ndodhi dhe cilat janë pretendimet e klubit. Është një gabim, dyshohet se nuk është thjesht edhe një gabim? Shiko, tani për ta nisur nga kjo e fundi që përmendi, zyrtarisht sipas Federatës Angleze është gabim njerëzor. Pastaj, ajo që ka Liverpooli pretendon është se nuk ka të bëja spak me këtë pjesë, sidomos kur ditën e djeshme janë publikuar dhe audio bisedimet mes gjyqtarëve, ata në sistem në dhomën VAR dhe gjyqtari kryesor Simon Hooper, i cili ishte në fushën e lojës dhe që aktualisht ka peshën më të madhe sa i përket këtij golit anulluar për Liverpoolin. Ishte pjesa e parë nisja ndeshjes që Liverpooli në fillim arriti të shënonte një gol me Luis Diaz i asistuar nga Mohamed Salah. Ajo që ka krijoi probleme dhe krijoi gjithë të situatë, në fakt Esmeralda, është fakti se ka pasur një, në momentin kur asisti i dhënë nga Salah drejt Luis Diaz, është pretenduar nga ana e gjyqtarit, se ishte pozicion i parregullt, është ky momenti që ju jeni duke ndjekur që me syt lira duket, edhe me syt lirë duket qartazi, pra që nuk kemi të bëjmë me pozicionin ofsaidi. Gjithsesi ka ndryhyer pra sistemi VAR, goli është anulluar, por për disa momente nuk është përsëritur në mënyrë për të konfirmuar. Për ta po, kjo ka bërë që ka në përfundim të ndeshjes, po drejtuesit e Liverpoolit të bëjnë një ankesë në Federatën Angleze dhe jo vetëm kaq, por duke cilësuar se ndaj gjyqtarëve ka pasur presion, çdo gjë është e mirë menduar dhe çdo gjë ka ardhur si urdhër nga lart. Ndërkohë dënimi për dy gjyqtarët të cilët ishin urdhër nga lart, nga kush? Po pikrisht nga Federata, sepse sipas tyre Federata duhet të ndalë presionin ndaj gjyqtarëve dhe dënimi i dhënë ndaj grupit të gjyqtarëve të cilët ishin në ndeshje është vetëm 2 ditë pezullim. Do me thonë dhe Liverpooli atë ndeshje e humbi. Ishte 0-0, kaloi në avantaj, goli u anullua, më pas të Tottenhemi arriti të fiton të 2-1. Eridon, si ekspert i fushës. Për mund të themi që ishte një ditë e keqe për arbitrat e asaj ndeshje? Pra, Liverpooli ka të drejt në pretendimet e saj? Sigurisht në gjithë ato çfarë neve kemi parë, sigurisht që ka të drejt. Gabim njerëzor, neve pam tashmë edhe audio në dalje dhe video në që kam biseduar arbitrat me njëri tjetërin sistemin VAR. Unë mendoj se arbitrat e sistemit VAR janë zituar me konfirmimin e golit offside në fillim pa bërë sistemin e linjave, pra të se çfarë kemi parë në 4 pamje më vonë. Dhe kur është arbitri fushës ka marrë konfirmimin që është offside, ka nisur loja, ku më basë ta kanë vendosur vijat dhe kanë thënë që është një offside, por në fakt ishte nisur dhe protokolli nuk e lejon më që të kthehet. Pra ishte një ditë e keqe për arbitrat e sistemit VAR ose një nxitim i tyre. Mirë, po VAR a nuk u krijua thjesht për të shmangur këtë gabimin njerëzor që nëse do ishte vetëm arbitri në fush, sepse shpeshherë varet edhe nga pozicioni ku ndodhet, edhe mund të justifikohej. Po VAR prandaj u krijua. Patjetër. Për të shmangur këtë. Patjetër, sistemi VAR është për të ndihmuar arbitrat për vendimet e tyre qavin, pra në rastet e një shënimi të një goli, në rastet e një penaltie, rastet e identifikimit të lojtarëve që bën një shkelje, në rastet nëse topi ose të ka dalë jashtë ose jo, nëse shënohet një gol, kartonin e kuq, pra për këto element, duhet ndaj thashë është një ditë e keqe për arbitrat e sistemit, të cilët sistemi VAR, të cilët kanë dhënë konfirmimin që është offside. Pra nuk kanë pritur atë kohën e bërjes së linjës, vendosjes së linjave, të vijave për të parë nëse ishte offside ose jo. Pra janë nxituar. E kuptoj, pra Liverpooli me të drejtë. Prandaj thuhet që është një gabim njerëzor sepse janë nxituar dhe kur e kanë vënë re këtë gjë. Tani faturën pastaj e merr Liverpooli, po të flasim në fushën e lojës dhe ajo çka dënimi apo më saktë. Tani më fal vetëm edhe një sekond. Koha e pritjes është njësoj të gjitha sistemet, pra është e planifikuar, ka një kohë të kufizuar sa duhet pritur për të konfirmuar apo jo, apo ata mund të marrin kohën e nevojshme për ta përfunduar si përqen. Duhet të marrin kohën e nevojshme. Ne kemi pra nuk është që ishin nën presion dhe nën detyrim që duhet t'jepni një vendim sa më shpejt. Për një vend, udhëzimet e reja janë që vendimet të jepen sa më shpejt, pra të kemi një lojë sa më shumë produktive. Neve kemi parë tashmë që jepen 10 minuta, 11 minuta shtesë, që të jepet sa më shumë lojë. Dhe ndoshta kanë qenë në këtë trysnin arbitrat, pra ne po supozojmë tani. Në vetë trysni apo në trysni? Po, në trysni që të japin sa më shpejt. Po janë të ndryshme, po, ose nëse ti do të vendosësh veten në trysni për ndonjë vendim dhe nëse ti ke një kohë të kufizuar,
Jo, të vetas tyre ndoshta prozime që ta japin vendimin sa më shpejt që të mos pengojnë lojën, sepse do kuptojnë që futbolli anglisht ka një lojë shumë dinamike, shumë të shpejtë. Dhe për të mos penguar lojën produktive, ata janë nxituar në këtë vendim. Pastaj, nëse ju e keni parë me vëmendje dinamikën e komunikimit që bëjnë ata, për jetim emocional shumë i fortë që kanë komunikim arbitrat me njëri tjetrin, që u bë linja ktheje kryesorit, ai nuk mund të kthehet më kjo. Pra, dhe ata e kuptuan që ishte një gabim, nuk kishte se ishte komplet i vetëdijshëm dhe e lanë aty. Jo, po kur ata ja thanë 2-3 herë sepse tani ajo nuk e di si e masin, domethënë vetë gjyqtarët ju e dinë vetë, por unë edhe të pak në stadium e tilla e mazë me vijën e fushës. Po i ke parasysh vijat që kanë fushat, jo vijën e offside, vijat që kanë fushat, të cilat janë paralele dhe ajo një farë mënyrë ta jep një ide të parë, vija që është pak më e gjelbër nga tjetra ku ndahen. Ajo ta jep të idenë të paktën dukshëm që diferenca, do me thënë mbrojtës i fundit, i cili pra, supozohet që lanë për centimetrë, pikërisht ajo është dikute më te përse gjusë metri, po ta shikoj ishte ka i distancë. E shanë arbitrin e ta tifozat e Liverpoolit? Kjo është një qështje që vërtet duhet të ketë vëmendje, sepse... Jo, ata, Anglia është pak e ashpër, po çikosh tifozët tani kur klubi reagon aq ashpër duke i kaluar të gjithë kufit dhe duke thënë që ka sistemi i gjithë po keq funksionon dhe ka presion nga drejtuesit e Federatës Angleze të Futbollit, atëherë edhe tifozët kanë një lloj shtyse që normalisht në rast nesh presim mos ndodhin sepse futbolli nuk duhet të ketë dhunë, po në rast se do të kenë një ndeshje, si mund të them të ndeshin në gjyqtarin Stephen Hooper, atëherë mund të ketë edhe rast dune, megjithëse unë shpresoj të mos ketë diçka tillë, po irritimi është i lartë. Jo, tifozët anglez janë shumë problematik. Ne shikojmë Superligën tonë që presion janë arbitrat. Se unë fakt kam parasysh Superligën tonë, prandaj po e pyesja Enrikun çfarë ndodhi atje, se ne këtu mund të themi që ka sigurisht që arbitrat janë në presion, pra në një presion normal, por janë të mirë trajnuar, kanë. Ku gjithë stadiumi shan arbitrin? Ne jemi të përgatitur, pra po jemi të përgatitur. Nëse keni parë arbitrat që kanë bërë gabime të mëdha, kanë bërë në kohën e pandemisë ku s'ka ka qenë stadiumi bosh, sepse nuk ka pasur sharje. Kanë qenë më të karikuar për më produktivitet. Dhe këto janë analizuar, ndaj po e them. Por arbitrat janë të mirë trajnuar, bëjnë trajnime, seminare, që të kenë gjitha këto kohëret edhe presionet, pra bëjnë edhe seminare me psikolog, që të mirë menaxhojnë këto situata. Se në të kundërt pastaj, nëse ata do ta kuptonin, do bënë një gabim të dytë duke gabuar për të dhënë një vendim tjetër. A janë tifozë arbitrat? Ka një ekip preferuar? Lojtar të preferuar? Gjithçka është e brendshme. Sigurisht që kanë dhe ata bëjnë tifozlik për një ekip, për një lojtar, apo një, sepse njerëz janë dhe ata janë të kësaj bote. Po, jo, e kuptoj, po, a ndikon ajo në gjykimin pastaj të një ndeshje? Ndodh diçka, kur bësh profesionist, ndodh diçka e brëndshme që kur futesh në rolin e profesionistit, pra në atë pun që bën, ftohesh emocionalisht, për balla ti personi që ti mund t'jesh tifoz, ose apasionanda i ti atë pëlqen, ftohesh emocionalisht dhe ti do të bësh më të mirën e punës tënde. Kjo është mënyrë të thënë, apo ndonë të vërtetë? Do të vërtetë. Po tani përderisa a thuhet duhet të jetë e vërtetë. Po jo, çdo gjë që thuhet është e vërtetë, o Enrico, akoma ti me... Jo, po, shiko, unë... Ne po them që kur futesh, pra, kur je një profesionist i vërtet, kushdo që mund t'i ndodhi, qoftë një arbitri, qoftë një mjeku, qoftë një specialist tjetër të një fushe, kur futesh. Jo, për shembull, mjekët kanë, domethënë, mjekët që operojnë fëmijët e tyre, apo njerëzit më të afërt, është shumë e vështirë. Përgjithsisht e bën kolegu. Pa, jo, ne nuk futemi në këto. Jo, mirë, po them domethënë që ka atë ndjeshmërinë e ka, po them. Për shembull, dhe një arbitër nëse luajë një afërm i tij, një ndërhyrje pa rregull do të jetë tash mirës. Por jo, e di çfarë, jo, pyetja që domethënë që doja ti bëj Lidonit është domethënë në rastet kur duhet parë sistemi VAR. Okej, ka një rast të dyshimt, arbitri deri diku ka një bindje 60% për shembull. E kërkon vetë ai sistemin VAR, i kërkohet nga dhoma për ta parë dhe një rastin. Pra protokolli pa u marr vendimi, domethënë, e lejon disa sekonda domethënë ndeshjen dhe pastaj jo të fillojë domethënë, siç e ndërprihet për një protokolli i VAR-it e ka të përcaktuar që në cilët pjesë ato që tha më sipër, cilët pjesë duhet të ndërhyj. Pra në kartonin e kuq që rastin e një penaltie, rastin e një offside që më pas e shënuar gol, dhe nëse vari ka element, ose po themi, nëse se rastin po thua për një rastin një penaltie, në atë që po diskuton. Do me thënë, ndërhyj vetë unë si gjyqtar kryesor, më vjen një thirrje që shikoj edhe një herë të ta konfirmosh. Nëse vari ka element që kjo është shkaktuar penalti, ose
arbitri e ka dhën penalti dhe ka element që nuk është penalti, e thret arbitrin për të parë. Nëse arbitri është i bindur vetvete që do ose nuk do ta shikojë, është arbitri fushës që e merr vendimin. Pra do ta shikojë se nuk do ta rishikojë këtë. Okay, domethënë edhe vendimin përfundimtar është po ai që e merr. Domethënë gjithë përgjegjësinë, gjithë përgjegjësinë ka arbitri fushës. Arbitrat e varit çfarë janë? Janë po të njëjtë arbitra si ata? Pra ka një rotacion ndërmjet arbitrave, të cilët mund të jenë herë në var ose avar, ose arbitra fushë ose arbitra të katërt. Pra ka... nuk është se janë të veçantë ata. Jo, që... janë arbitra të sistemit. I ka dhënë ndonjë zgjidhje si thon ky var, nuk e di, 3 vite nëse s'ka bëu duhet të ketë Superligë ose diçka më tepër, i ka dhënë një lloj zgjidhje apo një lloj zbardhje, sheshimi gjithë atyre dyshimeve që mund të ketë gjatë një loje apo jo. Sigurisht që vari ka ndihmuar për shumë situata, ne kemi pasur raste të shumta, shumë polemika drejt arbitrave në vitet më përpara, ndërsa tashmë janë duke shuarjes edhe për shkak të ndihmës që ka dhënë vari, por edhe rritjes së cilësisë së arbitrimit. Kemi pasur raste që arbitrat e fushës kanë marrë vendime pa ndihmën e varit. Pra ne kemi edhe një rritje të arbitrave shqiptar në këtë drejtim. Por pra polemikat nuk është polemikat janë pjesë e lojës. Nëse është një sport që ka ndërveprim, ka kontakt, është një qelozet ndaj njerëzit dhe sigurisht do ketë, sepse ka emocion brenda, do ketë polemika, një krahu, një skuadër do t'i pëlqejë ose një tifozëri, një tifozëri tjetër nuk do t'i pëlqejë kjo gjë. Po, por gjithsesi në këtë rast, për të kthyer edhe një herë ke Liverpooli, nuk mund të penalizohet një ekip për një gabim qoftë ky dhe njerëzor i arbitrit. Ndaj thashë këto janë raste shumë të rralla, se fatkeqësisht janë edhe të rënda që ndikojnë edhe në rezultatin e ndeshjes. Prandaj kanë gjithë këtë impakt kaq të madh. Po të shikojë në mediat britanike i këtë javë, domethënë se ndeshja është nga fundi java e prapa, ka pasur reagime të pafund, madje duke gjetur dhe zgjidhje vetë duke pohuar se për të pasur një ripërsëritje të ndeshjes. Megjithëse kjo ka 3% shanse për ndodhur për faktin se nuk bien dakord dhe nuk e di rregulloria, nuk mendoj se e parashikon që të përsëritet ndeshja përveç kur janë faktorë siç kemi parë motin, kemi parë për shembull dhunën, hedhjen e sendeve, raste të cilat janë parashikuar edhe bëjnë që të ketë një përsëritje ndeshjes, por kjo me shumë mundësi nuk do ndodhë, edhe pse po të shikoje deklaratat e Liverpoolit që ishin vërtet të ashpra dhe të drejta. Sepse duke parë dhe tani që u zbardh dhe audio është shumë e vështirë për t'i bindur ata që ka qenë një gabim njerëzor dhe edhe madje edhe dënimi që jep federata për gjyqtarët me vetëm 2 ditë. Pezullim atë është. Ti japi sa do gjyqtarët pikët nuk jashton Liverpoolit, kështu që jep një lloj ideje që të jenë më kujdesshëm. Sa e rëndësishme është për një arbitër shqiptar të jetë arbitër në ndeshje ndërkombëtare, për shembull. Ne kemi rastin e arbitrave shqiptar të Enea Jorgjit dhe tre kolegëve të tij, Denis Regja, Erdian Çoka dhe Florian Lata, të cilët arbitruan niveli më të lartë në Champions. Kjo është një arritje për të gjithë arbitrat, jo vetëm për ata, ne të gjithë ndihemi krenar, gjithë ata që kanë arbitruar me ta ndihen mirë, të vlerësuar, ne shpresojmë që të kemi akoma sa më shumë ndeshje, por rrit edhe cilësinë e arbitrimit, pra rrit ata egon të kolegët që tashmë një kolegu jonë shkoj, neve duhet të heqim të ndikim hapat e ti, jo mund të ndalojmë aty, sepse ka dhe një sistem të tillë UEFA që i suporton dhe arbitrat hapë mbas hapi. Dhe vetë federatat pasaj i ndihmojnë për të marrë sistemat e FIFA-s dhe të marrë sa më shumë. E kuptoj, por mënyra se si reagohet në stadiumet tona, shpesh herë edhe me dhunë, sa i demotivon ata që duan të bëhen arbitra? Se mirë, arbitrimi në kontar. Dhuna nuk është vetëm në Shqipëri, ka në gjithë qoftë në Itali, Hollanda, po Gjermani, në gjitha vëndet. Në gjithë një janë nivellet të ulta. Unë duat të gjej rastin në studio juaj që të bëj një thirje që Federata Shqiptare e Futbolit së bashku me UEFA-n bën thirje të gjithë të rinjve, pra lojtarve të cilët janë në fundin e karrierës tyre tek moshat, pra bëj thirrje pjesës së rinjve ose të gjithë personave të rinjve që u pëlqen futbolli, të bashkohen me arbitrat, pa të bëjnë arbitër. Është një mundësi shumë e mirë për të bërë një karrierë sportive, për të qenë sa më pranë sportit. Është një emocion shumë ndryshe kur e këndvështrimit të lojës, pra arbitrimi është një gjë shumë e bukur, prandaj u bëj thirrje të gjithë të rinjve të afrohen drejt federatës ose kolegjumeve kur janë edhe në rrethe që të bëjnë arbitra. Kanë një mundësi karriere të shkëlqyer. E kanë dëshirë këtë gjë? Jo, doja vetëm të përmendja pak që diku
shumë vite më para, edhe unë e kam nisur, do me thënë, por e kam bëllur vetëm në ato apat e par, mora i ndibër të UEFA, apo të FIFA, së regulores, dhe i studioja, i ledzoja vazhdimisht dhe nuk u bë ideja. Tani me intereson vetëm të di... Prit pak, po. Mos dhe kalok të pikën, se që ka shumë rëndësishme, se së të pas kemi njohur... Jo, realisht, do me thënë, ti nuk u bë sepse u tërhoqe vetë, nuk u bë sepse ashtu erdhën kushtet rrethana, te kishe dëshirën po s'u bëre... Nuk dua të mere me atë mesajin që më ka ardhur asaj kohe për një loj diskriminimi do t'a quaja, por nuk dua të ndalim të ka pjesë... Diskriminimi do që i javlora, apo jo? Jo, ishte diçka tjetër që po është e vështirë që ti të ndalua, nuk është se ti nuk doje. Thjesht. Jo, atëherë ndaluam për momentin që e njoha sportin, pastaj u profilizova në diçka tjetër, por përqendruar tek futbolli. Tani gjithçka domethënë që mua më intereson është sa është pagesa që unë do të marr për shembull, që ti futem kësaj rrugë dhe a ja vlen për shembull nesër të largohem unë nga gazetaria, unë jam 25 vjeç të lë gazetarinë dhe për të bërë një gjyqtar futbolli. Arbitrat e futbollit paguhen mbas të kategorive. Pra që një njerëz që fillon që në ndeshjet e moshave u 9 vjeç, 10, 12 në vazhdim deri 17 paguhet. Pra ndryshe nga një sportist që duhet të paguaj për të bërë një sport, ndërsa një arbitër paguhet. Ka bazën materiale, ka trajnime, takime të shumta, pra rritet edhe profesionalisht, jo vetëm shumë amare. Profesionalisht e kuptojmë. Ka mundësi që të bëjë lek, sa lek, lek. Për të mbajtur familje, nuk ka nevojë për shumë në fiks, po të mjaftojnë ato para për të jetuar normalisht? Janë të ardhurat të mjaftushme. Dhe një arbitër dhe të flasi. Një arbitër mund të bëjë dy punë. A, e kuptojmë. Pra, nuk është se ajo të shkëput totalisht, si që mund të jetë futbolli aktiv, që duhet vetëm e këtë. Pra, është një mundësi e mirë për të pasur një dy punësim. Ese për në bajtë dhe vetë trupin në formë, është në qofë se nuk do të shkojnë dhe nivellet larta, dhe nivellet amatore është një gjithë shumë e mirë. Ka në loj kushti, për shembul, për ata të rinjë cilët janë duke në ndjekur dhe po, duhet ose ku të drejtohen, si të me që ne e nisëm të bisedën për gjyqtarë, sepse duhet kemi dhe emra të rinjë në gjykimin shqiptar. Çfarë tjetër? Dikush e sheh, ka interes, ku të drejtohet, me këtë flas, në këtë bisedoj, që të mos i dalin disa etapa të cilat shikoj ti nuk e bën dot dhe ti përjashtoj në një farë mënyrë. Të gjitha të rinjt mund të shkruajnë në Federatën Shqiptare të Futbollit, mund të shkruajnë në kolegjumet e arbitrave të cilët i kanë në për qytetet e tyre, mund të kontaktojnë me çdo lloj arbitri që mund të kenë kontakte ose mund të ndjekin. Pra të gjithë janë të hapur për t'i ofruar. Prandaj u bëj thirrje të gjithëve që të afrohen drejt kësaj drejtimi drejt arbitrave. Nuk do të zgjinjen apo jo? Jo, nuk do të zgjinjen. Mirë, shojmë pak ndeshjet e Champions, Union Berlin Braga 2-3, Union Berlin nuk shkon dot më shumë, Salzburgu me Real Sociedad 0-2, Manchester United Galatasaray 2-3, fiton Galatasaray, Copenhagen Bayern 1-2, Lens Arsenal 2-1, humbet Arsenali, PSV Sevilla 2-2, barazim, Napoli Real Madrid siç dhe pritej 2-3, gjithsesi mirë, performanse mirë duhet të nga Napoli, spritej kaq mirë. Inter Benfica 1-0, vetëm një gol ka arritur Interi të shënoj. Ta nisëm e Gjermanin? Se ka me qef Enrico. Si të dëshironi. 3-0, tha Enrico, do të fitoj. Jo, diferencë 3 gola, se është diçka krejt ndryshe. Diferencë 3 gola, por që mund ishte një ndeshje e vështirë, dhe ishte e vështirë. Që diferencë ishte një gol. Dhe të shblokoj në pjesën e dytë. Nuk shkoj ashtu, por... Po vështirë mbetet. Parashikimi im ishte 50% i saktë. A po, jep tre parashikime ti njëri do dali se s'bën. Njëri dëgjoni mos i dëgjoni të gjitha. Si të duket Bayerni? Nuk kam më ekipe të vogla, këtë duhet të them, pavarësisht se ne themi Bayern një ekip i madh dhe Copenhagen një ekip modest, por ka dhe vite që loz në Champions. Por kjo do të thotë konfirmon atë gjë që nuk kam më ekipe të vogla. Të gjitha ekipet në Champions në këto nivele janë të barabarta. Enrico, i kënaqur nga Bayerni dje? Shiko, ajo ndeshja e Bayernit tregoi edhe një që ekipet e vogla nuk kanë më frikë. Po shikoj Copenhagen i thuaj se gjatë gjithë ndeshjes ka luajtur në gjysmë fushën e vet, por në rastet e kundërshtimit ishte vërtet skuadër e fortë, ashtu si dhe shënoi golin e parë që zhbllokoi rezultatin në pjesën e dytë, por Bayerni ka ato probleme që Bayerni synon vetëm të vejë me shumë pasime t'i afrohet zonës rrepësisë kundërshtarit, gjë që nuk ja lejojnë tashmë ekipet kundërshtare, një gjuajtje e Muzialës e cila duhet ishte zgjidhja më pashme nga distanca dhe pastaj goli tjetër që skuadra kishte një lloj shoku psikologjik pas golit të psuar, por Bayerni vjen të jetë pretendente me 6 pikë.
surpriz mund të konsiderojmë ndeshjet e tjera, ky rezultat i Bayernit derisa mbetet tek 3 pikët e fituara, nuk është se është ndonjë gjëre. Mirë, Napoli me Realin? Napoli po të kthehemi një ditë më pas, ju thash një siç cilësohet një one season wonder, një skuadër që është vetëm sezonale, në është një skuadër që tani po përpiqet të gjejë gabimin tek Garcia, tek Osimhen, tek lojtarët e tjerë, por Napoli ajo që ka kapacitetin, edhe sikur 3 golat i shënoi Realit, Reali e ka të forcë që ta përmbys dhe Napoli për mua e ka treguar që edhe në kampionat nuk është se po shkëlqen si në sezonin e shkuar dhe çuditërisht habitem si arriti ta fitonte atë kampionatën për merit Spalletit, mendoj. Por një skuadër që vjen si kampion e largon trajnerin ka treguar që dështon, nuk është një ekip i madh. Reali duhet i pamposhtur edhe në këtë pretendent kryesor. Pretendent kryesor është e kanë në gjak i themin në gjuhën shqipe Championsin. Pra ata duket sikur ndryshojnë kur janë në kompeticionin e Champions League-s. Dhe gjithë ekipet e tjera kanë frikën, ndoshta është edhe lufta psikologjike ose ajo çfarë jep gjithë ato trofe që ka ekipet e tjera. Dhe ditën më të keqe të Realit prapa i fiton. Pra duket se është një ekip që është krijuar vetëm për Champions. Natyrisht që vetëm për Champions se tregojnë rezultatet, po çikosh dhe Bellingham në super form, një lojtar i jashtëzakonshëm që arriti të nxitet pak nga ajo situatë e vështirë Real Madridit ditën e djeshme, edhe jo me shumë shpenzime siç ne kemi parë më parë, ani që mund të investonte deri në 800 apo dhe 900 milionë euro, por ka arritur të bëjë një skuadër që unë nuk e shoh 100% favorite për faktin sepse janë forcuar skuadrat e tjera, por Reali natyrisht mbetet ndër pretendentët. Ku mbet Arsenali? Kjo ishte diçka e bukur. Arsenali e bukur që humbi. Po pikërisht, se tregon dhe njëri tjetra që të që ne themi që janë ndeshjet që nuk parashikohen. Ne vërtet mundohemi të qëllojmë me ndeshje me rezultatin, por nuk parashikohet. Lensi nuk është se është ati niveli sa të mposhtë Arsenalin, por ja që ndodhi. Madje, një prej golave i pajë nëse s'ka bëjshë një gol i jashtë zakonshën, një aksion i mrekullueshëm i skuadrës së Lens, ndërkohë që goli i Arsenalit erdhi nga shfrytëzimi i gabimeve që bën kundërshtari e ka bërë në Premier League, por nuk besoj se do t'u vështirësoj. Është një lloj rikthimi si ai barazimi i Interit që të detyron që më pas kthesh tek fitoria ose duhet largohesh. Me kuptoj. Arsenali nuk e kishte vlerësuar ai sa duhet ndoshta Lensin, se ndodh ndonjëherë me këto ekipe të mëdha që nuk e vlerësojnë ai sa duhet të kundërshtarët që janë të dobët, po këta kundërshtarët e vegjël gjithmonë ju hapin probleme ekipeve të mëdha. Ndoshta është një pjesë që ekipet e vogla motivohen shumë kundrejt ekipeve të mëdha. Dhe vështirësojnë sa më shumë punën. Është edhe kjo pjesa që ndoshta ato nuk i vlerësojnë shumë, por se besoj në këto nivele mos i vlerësojnë, por është motivim më i madh i lojtarëve që bëjnë tek një ekip me si Manchester kundra Manchesterit, kundra Arsenalit apo ekipeve të tjera. Një fitore e vështirë e Interit, 1-0, Interi. Për mua unë jam tifoz i Interit, po. Me fiks. Unë jam tifoz i Interit, por të gjithë thoshin 3-0, rezultate të tilla. Them drejtën, nëse do kisha vendosur në bazë do kisha fituar se këtë thash 1-0 do fitoj. Po pse nuk çfarë po ndodh Interit se të gjithë kur pam Interin me Milanin, të gjithë prisnin që Interi do të shpërthente në këto ndeshje të tjera, ndaj më tepër me kundërshtar modest. Më sa unë arrita ta njoh futbollin, kuptoj që Interit ja kanë bler ose kuptuar lojën e tij, nëse Interit i bën një presion, nëse i bllokon mes fushën, Interi nuk nuk mund, nëse Barella nuk është ditën tim më të mirë, Interi ka probleme dhe atë pam edhe dije që Barella ishte një lojtar i lodhur duke në fushë. Mendova mos po thoshte që ja ka mbler ndeshjen e ka shitur dhe një herë të fillon ndajmë për jo, ishte diçka që e kanë zënë mallkimet e milanistëve. Nuk të falim, milanistët për mallkime domethënë janë profesionistë, kështu që por Interi detyrim kishte fitoren. Le ta shohim në këtë syrin pozitiv që detyrim ishte fitore dhe detyrim. Dhe fitoren mori. Formacioni ishte i plot, por nuk vetëm vlerësuar dhe Benfica. Nuk është ajo viti i shkuar, por nuk është nga ato skuadra që ne ta cilësojmë skuadrat vogla, sepse ka skuadra të cilat arrin bëjnë mirë, plus që Benfica ka histori në ligat evropiane, ka bërë mirë, vjet më poshtë e Juventusin. Ne nuk i dham kaq buj kur mundi Juventusin, kur barazonte, nëse zgaboj me Paris Saint-Germain në këtë leksion. Kështu që ne s'kemi qenë duke u marrë me Juventusin në futboll, kemi marrë me Juventusin në hallet e tij. Do Parisin që vajti në ndeshje me Interin pastaj. Pikërisht, pra janë disa gjëra që nuk janë aq lehta dhe aq të thjeshta sa duken. Manchester United, Galatasaray. Këtë nuk e prisnim, domethënë, këtu prisnim vërtet reagim me dy humbje radhazi në dy ndeshjet e para të Championsit. Manchester United sa vjen dhe zbe, por në këto ndeshje në humbjen e Manchester United vetëm një skuadër dele fituar dhe ajo është Interi. Për atë portier që ua bëri
një dhurat atë Andre Onana që në çdo ndeshje nuk ka përballje të mos bëj gabime, mund ta konfirmoi Lidoni që ndihet i lumtur i buzëqeshur që Interi shpëtoi prej Onanës, por ishte, domethënë, është ndeshja e tij e katërt apo e pesë që madje ti shikoje reagimet në rrjetet sociale pas ndeshjes, sa të revoltuar ishin tifozë, dhe analist me portierin, por jo vetëm, me gjithë paraqitjen e Manchester United, një prej lojtarëve që ndëshkohet me karton të kuq Casemiro, ishte, domethënë, Manchester United po ka dhe një shans tjetër në kur Bayern javën më saktë ndeshjen e ardhshme përballet me Galatasarayn, aty Manchester United ka shansin marr 3 pikë ndaj Kopenhagenit, edhe pse aty nuk i konfirmohet asgjë. Ne thamë që janë skuadra të vështira, por aty do të rihapte edhe një herë lojën. Si e ke parë këtë ndeshje? Ndeshje shumë e luftuar, shumë e bukur nga të dyja krahët. Gabimet e Onanës, ne kur na iku nga Interi e kemi qartë, por kur shikojmë këto gafa ndihemi shumë të lumtur tani, po është një grup shumë i vështirë. Duke si në letër mendoj se dy ekipe do kalonin, Bayerni dhe Manchesteri, por është një grup i komplikuar. Edhe të dyja, edhe Bayerni me Galatasaray do ta ketë të vështirë, sepse vjen i motivuar, kanë mundur Manchesterin, pra ka një motiv më shumë për të lozur. Por edhe Manchesteri pasaj vjen. Galatasaray do luaj sigurisht duke luajtur në Turqi në Gjermani. Do jetë më i motivuar, më. Mbështetjen do e ketë, por vërtet është e motivuar sepse një fitore e çonte të parën kur është mbyllur gjysma e punës në grupe, e kupton? Është shumë dikim, por po të shikoje lojtarët që shënuan dhe ishin ata lojtarë që e njohin shumë mirë çfarë do të thotë luash kundër një ekipi të madh. Wilfried Zaha ka qenë te pjesë Manchester United në fillimet e tij, ka luajtur me Crystal Palace, janë përballur, pra i ati pak a shumë pikat e dobta, ndërkohë Icardi kishte mundësinë ta thellonte fitoren në Galata sepse humbi një penallti, e shpërdoroi Mauro Icardi gjuajti jashtë, pastaj bëri një super gol, domethënë që e kapi pa përgatitur skuadrën kundërshtare, ku aty fatmirësisht VAR-i e konfirmonte që lojtari i Amrabat, nëse zgaboj, arrinte ta mbante në pozicion të rregullt dhe ishte i fundit mbrojtës Icardi, gjë që e jepte golin të rregullt, por dhe na, aty pasaj po të kishte një anullim goli, aty do të kishte vërtet një lloj lufte. Kam edhe një pyetje të fundit për Elidon, e ke menduar një herë cila do ishte ndeshja që do doje të arbitroje? Me qënë se më tifoz i Interit, Interin kam dashur, dhe do e luajmë fitore në vështë arbitrojë. Ndeshja që unë kam dashur të arbitroja, ka qënë Inter Real Madrid, sepse jam i të dyja ekipeve. Po si mund të arbitrosh një ndeshje kur je tifoz me të dy ekipet? Sepse do t'i shijoja të dyja në ekipet që unë jam tifoz në fushë. Një penalti këtej, një penalti këtej, e bërë të me, pastaj çfarë të kem? Ndeshja barazim dhe sigurt. Faleminderit shumë që ishe me ne. Enrico, faleminderit.